Edhe një farë kufizimi tjetër duhet pas më i madh se të poshtohen për ditë problemet e Covidit, po? Duhet një farë jo mbyllje totale, mendoj unë. Nëse mund të jemi gabu. Pra ju jeni për një mbyllje totale, një karantinë totale? Jo. Po për çfarë? Po për mbyllje, apo do më të acerohemi se kjo është. Një orë të re policore. Po, se spitalet po bëjnë pamundë, për shembull, shëftë ndroshi, po son kanë pas njerëz të mirë aty, e kanë provu. A spitali më është mundur se mund të ketë edhe Europa, lesh ato njerëz në televizor. Jo në ambur lek, jo s'namur, aty nuk ka kush lek. Apo do po ja vaje vet, apo do e provokojnë. Po duhet dënuar ato si, o ke provokojnë, japin lekët. Mund të jem prokuror, ato i arrestojnë parët. Ata që japin ryshfet, qytetarët që japin ryshfet tek... Unë nuk jam prokuror, unë jam biznesmen i thjesht këtu, po të jem prokuror, ato të parë janë rështë e unë. Se nëse që ndroshi, ato misë mjekët janë hërëj, ato bëjnë për tjekën maksimale që ta shpëtojnë njëri, jo ta vdesin. Edhe ju thoni që problemi është qytetarët që japin para, japin ryshfet tek mjekët dhe infermierët, a? Apo qytetarët, apo të marrin punë ndaj vetë, atëherë mrapa dalin me fikse, me stopa, edhe bëjnë në kronikën në televizor, për mund janë shumë të gabu. Se qytetarët janë mregull, janë qytetarët si i nga tërën filmat. Unë janë si e kam pravu vetë. Unë kam pas nënë time aty, edhe aty më ka vdek nana, po Michel, doktora edhe mbjën të shqitali kanë morë pjesë edhe në varrim, që të do nësime. Aja nuk ka qënë me të lesh, asë nuk ishin interes me mu, për dalin televizor e shajnë, e bëjnë, e kthejnë. Sa është televizor e për dalin me sa, asë në shprej një halë si mund kesh.